Ku u zhduk mjeku Pullum Pipero? Në javët e fundit në rrjetet sociale dhe media nisën qarkullimin aludimesh dhe pyetjesh ku është mjeku i njohur infektolog Pullum Pipero. Disa portale raportuan se ai ishte i infektuar rënd me COVID-19 dhe kishte udhëtuar në Itali për trajtim, ndërsa të tjerë thoshin se ishte shtruar në spital në vend. Por shkoj me të vërtet. Më poshtë është kronologjia e verifikuar dhe sqarimi që ka bërë ai vetë. Fillimi i mungesës mediatike. Lajmet për zhdukjen e Piperos filluan të qarkullonin në fillim të vitit 2021, në kulmin e pandemisë COVID-19 në Shqipëri. Në ato ditë, ai ishte mjaft i ekspozuar në media dhe u pa si një nga figurat kryesore të komunikimit për sëmundjet. Mediat filluan të përmenin se doktori nuk shfaqej në intervista dhe qëndrime publike dhe se gjendja e tij shëndetësore ishte përkeqësuar. Disa portale raportuan që ai kishte shkuar në Itali për trajtim, ndërkohë që të tjera thoshin se ai ishte larguar në sekret. Shfaqja surprizë dhe sqarimi i situatës. Në fund Piperu u shfaq në një emision televiziv Open ku sqaroi situatën dhe rrëfeu se nuk ishte në Itali, por kishte kaluar periudhën e infeksionit në Shqipëri, në kushte shtëpie dhe nën kujdesin e mjekëve të afërt me të. Ai tha se gjendja e tij ishte mesatare dhe se nuk ishte pësuar komplikacione të rënda. Prandaj nuk ishte strehuar në spital intensiv jashtë vendit. Mjekët, kolegë dhe infermierët i vinte për vizita në shtëpi dhe ai mori trajtim ambulant dhe me monitorim nga afër. Pipero po ashtu përgjigj ndaj spekulimeve për shtrimin në Itali dhe konfirmoi se ato ishin lajme të pavërteta dhe që media duhet ta verifikojë para publikimit. Ndërhyrje shëndetësore më vonë. Megjithse periudha mungese kishte për qëllim kalimin e infeksionit, embri i tij u rikthye në tituj edhe më vonë për arsye shëndetësore të tjera. Në shkurt të 2023-shit, u raportua se Pipero ishte shtruar në urgjencë në QSUT, në repartin e neurokirurgjisë dhe dyshohej se kishte pësuar një insult cerebral trombotik. Kjo la të kuptohej në pikpyetje gjendjen e tij afatgjatë dhe reflektuan shqetësime për shëndetin e tij neurologjik. Çfarë mund të mësojmë nga ky rast? Çdo mungesë publike nuk do të thotë zhdukje. Raste si ky tregojnë se një figurë publike mund të tërhiqet për arsye personale apo shëndetësore pa qëllim të fshehjes. Roli i medias dhe spekulimeve. Shpesh lajmet që krijojnë në mungesë informacioni nuk bazohen në fakte dhe nuk mund të vënë në rrezik reputacionin e personave të përfolur. Transparenca nga vetë personi. Sqarimi direkt nga Pipero në media ishte vendimtar për të ndërprerë aludimet dhe për të rikthyer gjendjen e tij publike në realitet. Pra, Pullum Pipero nuk u zhduk drejt Italisë apo nuk u shtrua fshehtas, siç thanë disa media. Ai u infektua me COVID-19 dhe kaloi një periudhë trajtimi në Shqipëri, kryesisht në shtëpi, dhe më vonë u përball edhe me probleme neurologjike që kërkuan kujdes spitalor. Në vijim zëri i tij publik dhe punët profesionale vazhduan të shoqërohen me interes, por pa misterin që u krijuan në mes të lajmeve.